Vllaznia i ka nisur me vrull përgatitjet për sezonin e ri futbollistik. Trajneri Jon Uzi kishte paralajmëruar rritjen e ngarkesave stërvitore nga dita në ditë dhe kështu ka ndodhur. Madje, në ditën e tretë të përgatitjeve stafi teknik ka aplikuar 3 seanca. E para është zhvilluar në stadiumin Loro Boriçi. Në mëngjes, më pas, kanë vijuar me një pushim dhe futbollistët më tej janë spostuar për në një nga palestrat e qytetit, ku kanë qëndruar edhe për disa minuta të tjera duke bërë ushtrime force. Më pas, futbollistët janë shpërndarë nëpër shtëpitë e tyre për të grumbulluar sërish pas dite në stadium për të zhvilluar edhe seancën e tretë stërvitore për këtë ditë. Kuptohet që ngarkesat të tilla kanë filluar të japin edhe shenjat e para të lodhjes tek lojtarët, që nuk janë mësuar me të tilla stërvitje, nga që 2 muajt e fundit kanë qenë pushim, por trajneri Jon Uzi duket i kënaqur me gjendjen fizike të tyre, sepse duket që kanë zhvilluar stërvitje individuale gjatë kësaj periudhe. Në seancën stërvitore të sejntes në fushën e Blerë është rikthyer edhe mbrojtësi Renato Malota, i cili ka rënë dakord me drejtuesit e klubit për të qenë sërish pjesë e kuqe bluve, edhe për sezonin e ardhshëm dhe konsiderohet një element i rëndësishëm i saj. Ndërkohë, bëhet me dije se në stërvitjet e ekipit të Vllaznis ka patur edhe prurje të reja. Bëhet fjalë përmes fushonit shkodran Behar Ramadani, i cili siç dihet, prej disa sezonesh ka qenë pjesë e luftëtarit, madje ka mbajtur edhe shiritin e kapitenit të kësaj skuadre. Ramadani ende nuk ka firmosur për Kuqeblut. Megjithatë, ky është një proces që do të kryhet të ditët në vijim, por përderisa ka dalë në stërvitje do të thotë se bashkimi i tij me Vllaznin është punë e kryer tashmë. Kishte ditë që përfritej kjo gjë dhe tashmë është bërë realitet. Ramadani mund të konsiderohet si i blerja tretë e Vllaznis pas Markut e Shehit. Ai do të jetë një përforcim i rëndësishëm përmes fushën e Kuqebluve, ndërkohë që pas tij priten edhe lojtarë të tjerë. Ndërkohë, në fillimin e javës së ardhshme pritet që ekipi të zhvillojë edhe një ndeshje kontrolli. Ende nuk është e qartë nëse do të luhet ndaj ndonjë kundërshtari tjetër apo do të zhvillohet brenda ekipit.